Filloj me temën e parë, që është një hyrje në menaxhimin e burimeve njerëzore. Normalisht vimë një përkufizim. Çfarë është menaxhimi i burimeve njerëzore? Menaxhimi i burimeve njerëzore është projektimi i sistemeve të menaxhimit për të garantuar që talenti njerëzor të përdoret efektivisht dhe në mënyrë eficiente, me qëllim kjo përmbushjen e objektivave të organizatës. Nëse japim një skemë përgjithshme, pra lidhjet që kanë burime njerëzore, normalisht nga skema kuptojmë që është një, si thua, lëmi shumë dinamike, ku burime njerëzore kanë lidhje të pazgjithshme për shembull me produktivitetin e punonjësve. Gjithashtu ka të bëjë dhe me operacione inovative, identifikimin për shembull të këtyre operacioneve inovative që vijnë nga punonjës të ndryshëm. Ka të bëjë dhe me rritjen dhe zhvillimin e aftësive të punojësve. Gjithashtu, ka lidhje me cilësinë e shërbimit që ofrohet klientit. Si vjen kjo? Kjo vjen nëpërmjet pikërisht këtyre elementeve të tjerë, pra që sa më i aftë jetë një punonjës, aq më produkt apo shërbim cilësor do t'japi për klientin fundfare. Vim tek funksionet e burimit njerëzore. E para është menaxhimi strategjik i burimeve njerëzore. Pra, burimet njerëzore shikojnë në nivelin strategjik të objektivave të organizatës dhe kjo, si thua, është mirë koordinuar dhe me planifikim të burimeve njerëzore. Gjithashtu, burimet njerëzore merren edhe në lidhjet midis punojësve, midis operatorit dhe varësit në punë. Gjithashtu, ka lidhje dhe me menaxhimin e riskut. Shpërblimi, pra, burimi njerëzor, një nga temat kryesore, një nga fokuset kryesore të burimit njerëzor është dhe menaxhimi i shpërblimit. Normalisht dëmatja e performancës e tjerë. Menaxhimi i talentit, normalisht organizat ka talentet e veta, kështu që është detyrë burimi njerëzore që t'i zbuloj, t'i mbaj, t'i motivoj talentet. Gjithashtu ka të bëjë me nivelin e marrjes në punë të punojësve të ri, gjithashtu krijon dhe barazi në shanse, oportunitete. Vim tek lidhjet që kanë burime njerëzore me mjedise, apo si thuaç mjedisin ku vepron burime njerëzore. Kemi parasysh që atë burimet njerëzore janë ndikuar shumë nga mjedisi teknologjik, mjedisi ekonomik, mjedisi kulturor ku vepron dhe gjeografik ku vepron organizata. Mjedisi ligjor, absolutisht, ky është një nga elementet kryesorë që ndikohen burimin njerëzore. Keni parasysh për shembull vendosjen e pagës minimale apo çështje që kanë të bëjnë me lejet gjatë një viti ushtrimor, ato leje të zakonshme apo leje lindje për shembull. Gjithashtu burimi njerëzor ndikon edhe nga mjedisi politik.